Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve la akibetu lil muttakine ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel mürselin nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'd. Fillim ispane durayım Allah'ın subhanahu ve teala. Salatu ve selamu ala dergoy Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Familisi ti, şokut ti dhe besimdar ve tesilin diyekun rrugun ti. Dhejnë ditën e gjykimit, ma dhe jesselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po të akumim përsërim pyte për gjegje në Facebook. Filloj me pyte në parë, selamu alaikum. A bënë me umartu me një femër apo mashkull të fejs tjetër, kur dhjet se Arafati, brejti i Marokut, e shumë të tjerë janë martu me femëra krishtere? Aleikum selamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Se për këtë kësoj qështje, ne nuk i kemë shembull mbrejtëra të kërkoj, po ne kemë shembul Koranën dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Korani e ka ndaluar dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që femra muslimane, që një muslimane të martohet me një i krishter apo një ehlul kitab, ku pa marrë parasysh kush do të jetë ai. Femrës muslimane nuk i lejohet të martohet vetëm me musliman, pa marrë parasysh se çfarë kombi është ai. Kurse sa i përket mashkullit, i lejohet mashkullit të martohet edhe me ehlul kitab, dhe qëllimi i martesës është që të ndikoj burrit e gruaja me qëllim që të kthehet edhe ai në rrugën e Allahut azza wa jalla. Kurse femra ka të gjenë se lejohet më martu me ehlul kitab, me krishter, as me jahudi, me as kënd tjetër. O gjinderuar, dua të di a lejohet me shku për shërim tek një njeri me bioenergji, dhe si me e kuptu se me qka shëran e me bioenergji apo me diçka tjetër? Shërimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se shërimi vjen nga Allahu subhanahu wa taala. Allah është i vetmi shërues, dhe se kalon sebepe të ndryshme Allahu azza wa jalla për shërim. Mirë po, bioenergjia është një meselë interesante, të cilën Allah ja ka dhënë dikujt për njerëzve dhe ai ndikon tek njerëzit në aspekte fizike. Mirë po, fatkesish tek ne ka mashtrues dhe njerëzit janë të mashtruar, por derisa ka njerëz që mashtruhen edhe mashtruës gjinden, njerëzit rrejnë gjoja për bojmë rukje shërhije, apo po bojmë hajmali me Kur'an, apo gjoja po në shërhujnë me bi energji, e ata nuk janë asë gjithet e vetëm se janë faltor dhe punojnë me magji, apo me e gjemit. Atëherë në qovë se ne e dimi se ata nuk kanë një që të tilë, nuk bojnë më shku. Por në qofë se është të mën nga natyra Allah që ka dhëmë një gjithë të dhjilë, atër nuk ka të keqë për në lehtë arë. Dhe hëtë lejohet me bi energji më shëru, por me kusht me konë me bi energji e jo me qenë me rënët dhe dhe lëvejët që i bo njerëzit të anë që shdinë me rëhet. Tane kemi një pyetje të gjatë, ndëruar hoqë. Në ratë të parë ju rëjë ju me shëndet të plotë dhe të gjitha të mire. E kam një halë të madhë, i kam shtirë të gjitha mundësit e mija, që unë kam menduar që janë mirë për mua dhe për familjen time, por nuk kam pasur sukses. Por lutjet edhe bindja të Zoti është që jam gjallë dhe të lutëm gjithmonë që Zoti të më jep fuqi që ta përballoj këtë problem dhe të më jep një zgjidhje të drejtë pa lënduar askënd. Pa lënduar askënd, por më së pari ti më ruaj mend në kokë. I nderuar hoq, jam e martuar edhe kam fëmijë. Mirë, por nga martesa e dytë e kam një djalë. Dhe me këtë e kam pasur një banes në emër të timin, edhe në pun jam, dhe po mundona për me ba i dare, për familjen. Mirë po, prej 23 prillit të vitit 2012, u dha e mbrapshta në familje, kur kam qenë për të vizituar në nëntime, edhe kam qëndruar një kohë dyja, se e kam largë jashtë Kosovës. Edhe kur vi në banes për të këthyre në shtëpi, edhe t'ja nisi punës, desh kam luajtur nga mendja, se kur kam hyrë në banes nuk kam gjetë asgjë përveç mureve të banesës. Nuk dija nga të filloja se fëmija im 3 vjeqar donte të hante dhe të pinte, por nuk isha mundësi t'i afroja asgjë. Pastaj u mundova me anën e kredis me rregullu diçka, me renovu banesën edhe me ble mobile, me elementare, por edhe kjo më rezultoi pa fat. Pasi mjeshtri mi morri paret, 7300 euro, edhe nuk më bëri asnjë punim në shtëpi, por kur më ka licet për jashtë me qera, edhe obligimi ti ka qenë që me paku qera, por edhe kjo pa sukses. Edhe si pas verifikimeve të mija që kam bërë, shkaktari kryesor i të gjitha këtyre problemeve ka qenë bashkëshorti im. Tani nuk po mund të besoj që ka njerëz kaq pandjenja ndaj familjes së vet,
me lanë në rrugë dhe mi a marë të gjitha pajisjet më elementare, edhe ato që kanë qenë mundin e joj ati që tash e 5 dit jam në gjendje shumë të keqe, si shpirtrora ashtu edhe nga ana ekonomike. E duan një këshill apo të më odzoni edhe një në rrugën më të mirë që na odzon Zoti se çfarë po ndodh me familjen dinë, pasi unë këtu nuk kam askon që të më shtetë e të kërkojnë dinë, pasi edhe shteti si shtet nuk po funksionon. Kërkoj që fëmija im 4 vjeçar të mos mbetet në ullë, se aja është dhurata më e bukur që më ka bërë Zoti edhe më i pafajshmi, por si mundem unë me jetu me një njerëz që shikon gjithmonë me e dëmtu familjen e tij, sidomos fëmijën, si nuk kanë ndjenja për të, si nuk i intereson. Jo për mua më hapit ky fakt se nuk ka qenë i tillë. Arriti që fëmija e tij të flej në ciment, edhe ai me i harxhu parët edhe me shit mobilet e me dalë për muzika e me ardhë me marrë mua me thebrat e tjera në shtëpi me arsyetimin që janë duke kaluar me të dhe po më çudit fakti se i kanë vënë me undo, por nuk po ndahet. Nuk e di si me vepru. Të lutëm Hoxh më ndihmo në këtë aspekt, se doshta nuk e ka nga vetja që fëmija im të mos mbetet jetim apo të shkojë deri tek më ekstremja, që jam e detyruar ta jap fëmijën tim po në jetë më të mirë edhe të jetë edhe një gabim fatal për mua dhe mos shkatrojmë plotësisht. Ju jeni dera funde që unë do të trakas pasi që kam besim të matë të këzote dhe në mirësin tuaj se do të ndihmoj. Fëllim e shtërës, Allahun Azza wa Jalla që Allahu t'jo më shëroj, t'jo ndihmoj në zgjedhë dhe problemet i vëjë. Vërtet në vendin tonë ka problemet e tila sociale. Ku këtë probleme nuk jenë duke ndalët, por sësë të njëherë jenë duke u vështërsuar. Dhe shkaktarët të këtyne probleme janë vetë besimtarët të cilët e kanë shërë rrugën Allah dhe si kanë frikë Allahot. Dhe ka thonë pejgamberi, idha la të stahi fes në mashet, në qëfë se s'ki tupë dhe marë, bë qka dush. Për dhe resa njerë nuk kanë tupë, dhe nuk kanë marë, dhe njerëzit që s'kanë tupë dhe marë, bënë gjithë qka. Dhe nuk është beqkja, po bënë edhe ma shumë edhe ma keqë. Por dhe resa gjendja ju i ka në këtë gjendje duhet një liut i këthejt dhe të vetës më spari. Më zvalë une i kam fajet. Që gjithë të problemi për vinë, më si kam fajet une. Jo, ta shfajshtoj vetë vetën dhe gjithëherë të gjupë fajnë gjithër. Sepse, një thot një fjallë populli, faj është jetim. Dhe fajnë në kaj merë kërkushtot. Dhe ne jem të ndëgju një anshën. Më ndosht të me ndëgju burë në juj. Ku me di që shka thot dhe si do t'ju fajson aja juve, aja juve. Por si do që t'jetë, unë e kërkojnë nga Allah, zëvajgjel, që Allah juve t'u aeb met, të kuptoni se jetë bashkërtore nuk është hajgarë dhe loj, për është një sprovë dhe një sfide jetës, një obligim për obligime që Allah në ka ngarku me të, me qëllim që ne të regenerojmë shërqërinë dhe të kaliojmë një jetë shërqërore të përbashkët, sepse një liu është një krijes shërqërore, e cila krijes nuk mund të jetoj vetën, po duhet të ketë miq, shok, vëllezër dhe motra të afërm dhe me të cilët të kalon jetën e kësaj dhunjaje. Por derisa ju përshkruan këtë gjendje dhe thonë edhe kemi shkuar në kredi dhe është një tjetër haram i madh, Allah ju falë juve dhe gjithë besimtarët të cilët i sprovojnë derën e kamatës dhe kredive, nuk arrihet dhe nuk është jeta duke pas banesën e duke pas të fëmijë, por fëmiu ju është viktimë e mos koordinimet të ju dyve me zvetit në mëndim se të aje, më shumë se ju, për arsio se aje ka prind, që li do që tjetë fem, gruja apo buapja, burri, e aje buhën dhe përjeton, dhe sot në favorin e femrë është ligji, dhe fëmitja po ngarkojnë femrës, duke mos ju interesua më shumë shteti për më të tjeshëm që ka dhe ndodhë për fazën ekzekutim, apo që me thionë në fjallë tjera, se si me jetue ata ekzekutoj një vendim, e varë një qësë në grusë, por për jetën, eksistencën e saj, nuk interesohet më tutje, asë sociali nuk interesohet, e asë kushjo, atër jetë barë shëqërore, dhe femra detyrohet me vepru vepra tjera të pahishme të likshta, vetëm vetëm për mbi ekzistu, si që thonë edhe vetë, do shtë edhe për të mirë me ndoni atë që është me shumëtura, vetëm vetëm të bijetoj. Por, si do që të jetë, ju më shtetë një Allahot, regenerën në vetë vetën dhe refreshën e shpitin e juve, kërkoni falit Allah, zë vajqel, që Allah t'ju fal juve dhe familjën e juve, dhe lutën e Allah që Allah t'ju huzoj burën e juve. Por, dhe sa burri farën dhe nga gjendje, Allahu mustan, e lusë Allah që Allah t'ju fal juve dhe të gjithë besimtarët.
nëse mund të flesni pak më gjerësisht për dobitë e rukjes dhe a ndjen vështirësi ose dhimbje personi i cili ka shkuar tek Hoxha për të bërë rukje. Fillimisht falenderojmë Allahun azza wa jalla që Allahu ka thënë në Kur'an وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءُ وَرَحْمَةٌ dhe kemi zbritur nga Kur'ani çka është shërim dhe rahmet për njerëzit. Rukje në gjuhën arabe rrjedh për fjalën yurqi apo me fjalë tjera një liu i cili dëshiron për zgjedhur një problem. Adhra rukja është momenti ku një njeriu i përzihen gjërat, i hop rrugën e bërë, nuk din si ta zgjedh problemin. Apo me fjalë tjera në sharej shpesh thamë sikur një femër kur është tur që nis apo me grep të punuar dhe i lidhet pa një nyje dhe çka bën e ndal punën, stabilizohet dhe e ndal qetësinë vetvetë në mënyrë të ngadalë me zgjidhat nyje. Për ndryshe, nëse nuk është e qetë, ka me pëkut. E rukja është pra ajo momenti ku ne kërkojmë nga Allah zë vëgjenë me lezimin kur unë që në gjendin shpirtërore të personit ta zgjedhë njërë më të mirë dhe më të butë e më të bukurën që do është. Mazgjia zgjedhë në këtë mënyrë. Shërimi e mazgjis bëhet në këtë mënyrë. Dy prej tyre janë halal, e një nga to është haram. Mazgjia mu gjedhë vendi ku është ndodhë. Që ose gjinit rukja dhe demolohet ajo, prishet magjia me lejen Allah të zogja. E dytja, me rukja me lezim të Koranit dhe hadith dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i lezu personit të cili është me magji, në mënyrë që djalli mallkuar që ai ka ndikuar në shëndetin e personit që i bëhet rukje, të largohet njëherë për gjithmonë nga trupi dhe të mos e pengoj. Cila është sunnet ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është halal dhe treta e cila është haram magjia me magji sigurisht se njerëzit shkojnë te X pse do hoxhallor dhe hoxhenica shkojnë hajm ali bën shkrim pluma bën pluma mbaj marrveshje me vetë edhe magjia ndikon te magjia por është haram sigurisht se më thon dikuj shko pije birrën me një gurt apo me largu gurt nga idhës apo nga veshkët çka ka bëj i ka largu të gurt ku ka më posmënsi me largu me diqka tjetër, por është bo alkoholist kronik. Nuk lejo dhe më thonë me haramin. Është një regull, e lëgaj, laju bërë rëllësire. Qëllimi nuk e arsëton arsyen për marrë dhe të qëllimi. E a shërimi e saj. Pra, personi i cilë i bëhet rukje, në që se a i ka ma gjinë në trupin e tina, e një në ram dhe ka një ndjen të veçant. është e ram dhe o vështirë, por nuk është e dhimsh në diqka që s'mon e duran. Sepse personin në fjallë nuk ndin asë lodhje, asë dhimbje, po dhe magjia dhe djalli mallkuar e gjeni që është në trupin e tina, ndin të gjithë të vujtit dhe dhimbjet. Që me fjallë tjera, momenti kur t'i largohet magjia, i largohet e gjeni dhe më thonë, personin në fjallë që ka pas, vetëm e një vetëm të lodhur, të kultur, të raskapitur, dhe nuk ka dit dhe nuk ka përjetu asë një dhimbje që e ka përjetu gjatë lezimit dhe gjithme me të. Allahu Akbar. A kam gjunat që e fali namazin në dhomën e fjetjes që ormani, komodja, tek shtrati kanë shumë pasyre. A kam gjunat haram? Në qëse pasyret jenë prej kibles dhe dukesh në të është një lojë si fotografia nuk lejohet dhe në kibel me qenë. Mirë po, në qëse në drejtim të kibles nuk ka pasyre, nuk ka të keqe asë që nuk e ki gjunat. Si mund të këndoj jasin për gjyshin e tjerë, të cilët janë të vdekur dhe si duhet kam dëshirë të di. Kam dëgju se surën El Fatiha dhe 7 kuru Allaha, prap në fond surën El Fatiha, me kanë thënë se kjo është një jasin i vogël, e jasin i madhë dhe të njëti veprim, por në që në kuru Allaha. Inshallah marë përgjigje, Zotë i shkubi. Sa i përket lezimit të Kur'an në bitë e vdekurit, ulemaja kanë folë këtë qështje dhe kanë thënë se gjdo vej për emir e cila ka se vapën në të lejuat mua varë drejtue, edhe njerëzve të tjerë e në veçantë të vdekurve sepse shkojnë sallatit. Mirë po Kurani është për të gjallët e për të vdekurit. Dhe është një hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili është jo i vërtet i dopt, se ka thonë pejgamberi lezoni të vdekurve të juaj Jasinin. Dhe nuk ka fjala që tash të vdekurve të lezojmë Jasinin përderisa është hadithi i dopt, por më e rëndësishme është ti më mësue me lezu Kuranin në gjuhën amtare, në gjuhën kuranore, e jo me shkronjën latine. Me shkronjën latine kurse të zbonë, po të lezosh Kur'an në gjuhën arabe lejohet.
por jo me precizu një sure të veçantë që t'ja knoj dikuj, kjo nuk lejohet. Babaj ma ka ndalu agjerimin. Agjerimin e muaj të shenjtë të Ramazanit, mua dhe motrës. Dhe na ka kërcënuar që nëse agjerojmë, ne nuk kemi vend në shtëpi. Dhe na ka thënë që në buk në këtë shtëpi nuk hajmë më. Po mundohemi me këshillu, por ai po ngul kam. Dhe është shumë kundër Islamit. Si me vepruj nderuar hoç, a ka ndonjë dua të veçantë? Baba nuk mundet me ndal juve namazin dhe s'ka drejt. Baba, as nona mi drejtu e fmive, mi pengu nga farzë Zotit. Sepse baba dhe nona nuk respektohen kur ne e hidrojmë Zotit. Ajo në atë vepër që hidrojë Zotit, në farzët e Allahut, nuk ndëgjohet prindi. Por, mundet ajo me marrë gjunahet e juja dhe mund ngarku shumë. Por ju në qofë se i dëni të mirën babës e juj dhe prindve të juj, agjeron në Ramazanin, falin namazin, edhe në qofë se nevoje më shefët asë një vetëm që mëse merë barën e juj aji edhe ma tijtë për më në garku. Pra, kërkoj nga Allah në zëvëqer që Allah të aketë uzuar prindin e juj. Dhe ju lutuni që Allah të uzoj babën e juj. Nuk ka lutjet veçanë përveç se zëtë lutëne që o Allah uzoj e babën tonë në rrugën e drejtë. Jetojmë në Gjermani dhe nuk kemi xhami të shqiptarëve afër. E kemi në xhami të turqve, por vetëm xhuman e hapin. Dhe unë falem aty për hutbën e flasin turqisht. Unë nuk i kuptoj, çfarë thonë ata? A kam se vab me shku aty me u fal tek ata? Nuk ka në Islam xhami turqve e as arabëve e as bosnjakëve, po kjo është për shkaqe të gjuhës dhe mjeteve komerciale që ata kanë obligime ndaj detyrimit dhe detyrimit të shtetit. Për atë dhe bëhet dhe mbledhet shoqëria në aspekte nacionale që në Islam është shumë ndaluar. Unë kur kam qenë në një tubim apo një turne në për Gjermani, i kum vrejtur dhe i kum drejtuar si arabëve, ashtu turqëve, bosnjakëve dhe shqiptarëve me këtë fjali. Nuk jeni duke vepruar mirë, por derisa ju i keni nda xhamin në gjuhë. Më mirë është xhamia të folet në gjuhën e popullit ku ata jetojnë atë. Të gjithë ata të cilët shkojnë atë vend e flasin gjermanishtën dhe në gjermanisht është mirë të ligjërohet. Sepse fëmijët e tyre nuk e din gjuhën as gjuhën e tyre amtare, me qëllim gjaj të arruin gjuhën e tyre amtare dhe komtare, ata i bëjnë në xhamit në gjuhët e tyre që i bëjnë dame më shumë se sa dobi. E domi është se i ndojnë njerëzit në parcela apo në grupe. E ndarja është humbje, por ndërsa nëse këshin komuniku në gjuhën që të gjithë e kuptojnë, e ishte gjuha gjermane që ata i bashkon, se të gjithë si turqit, si bosnjak, si shqiptar, si pakistinez, si arab, e dinar gjermanishtë se jetojnë Gjermani, ose anglishtë se jetojnë Angli, flasën në gjuhën e ty në do të ishin të bashkuar. Por, shkurje jote në gjamit të turqve nuk është gjuna fare, dhe në ditën e gjuma nuk është obligative që ta kuptojsh që ka po thëtoj, është obligative të ndëgjohë se aji ka thonë Elhamdulillah, Elhamdulillah është gjuha burimore e të gjithë muslimanve e gjuha e shërë e nanëve të muslimanve. O gjindëruar, 20 euro i kam gjetë, me i hargju për vete ti se është haram, a bën me u avon fëmijëve të mi, nëse nuk ban atër, a bën me u avon, me avon një gruaje që e ka burrin në burg, ajo fëmi nuk ka por e pi dohanin, a bën me u avon me e për një këshit. Por gjenin e gjetur lejohet që të publiko, duhet të publikosh edhe në momenti kur binde se aje pasuri nuk e gjinët pronari, lejohet pas një periudhë që ta majesh, pas publikimit, që ta për mas 6 muaj dite, që ta për dërë për vetë, në qëse ke publikuar, në qëse asen që nuk ka nevoj të publikuar për shkak vlerës së sajtët vokël, apo për gjere që mund të hargjohet dhe dëmtohet, atëher e përdor për familjen tonë, apo e sadaka në emër të personit që i ka humbur ajo. Oqë, selamu alejkum, kam disa pyetje. Unë jam ka një martuar edhe familja e grua se në kam shumë kunder, edhe na tani jena nda. Kur ajo u kanë shtatë zonë, baba e saj ka dashtë me a hjekë fëmijën. Kur na i na kanë bashkë, ta ne u damë edhe onë se këm leju me hjekë fëmijën. Ta shkallinë që një muaj edhe 4 ditë që kallinë. E unë e këm marë djallin prej spitali, e këm dzirë djallin edhe gruan kur i na dalë jashtë spitali. Ajo nuk ka desh me orë me mu edhe me djallin. Dhe më ka thonë që se du unë këtë fëmi e asë që du me ja pa sytë. E unë e këm lutë hajde, ajo ka thonë jo, kur sytë mu se pafsha. Djalli e ko marrë edhe ka deshë zotë e është shumë mirë, po më kalëzë ju lutëm a jëmë hinë gjuna edhe unë jëmë qëllë shumë mirë me to gjithë po
se unë e kam lanë djalin, po nona, po familja grus e kam bakta, më të rëgajem hinë e gjëna, Zotë i shpërblet. Allah e rrita djalë dhe e bat pe muslimënve të mirë, dhe e bat që me u bashkë kaktar aj që shumë njëzë me përfitue në rrugën Allah dhe zëve gjellë, e bat pe djetarëve të mirë. Në ti paske dalë hakot grus edhe e biritan dhe gjënahin e ndarës dhe të emerve gruja dhe familje vetë që e kanë marrë këtë vendim. Pra të përgjësin e prindve të bashkuar që për pas kaktar mundar dhe këfmi i morit pa ta, dhe të emerës aji cili është bërë sebe për ndarje. Dhe në këtë ras për duke se gruja është sebe, aje ka me pasërën shumë e që ka vepru dhe ti ke vepru shumë mirë brave. O gjëndëruar e kam një halë. Aje ka pas 4.000, 2 ka rrit vetë nërsa 2 ja ka falë kunatit. Tash ata 2 që ja ka falë kunatit janë rrit. Vajza e ka pas 17 djetë nërsa djali 15. Por ata ende nuk e din që janë të falur. Unë deshta t'ju pysjume, a kam gjuna nëse unë i të regoj se kush janë prindrit e vërtet të atyre. Se po fryksona, se po i zem vdekja pa e dit, kënde kam prind të vërtet. Se prindrit që i kanë rrit ata nuk po dojnë t'i të regojnë. Se po kanë frikë se ata do t'ju rrejnë ata dë. Lutem, Zoti shpëlbyft. Fillimisht Islami nuk e lejon një gjë të tillë dhe pejgamberi ka pas një fëmijë të adaptuar dhe ka thënë Allah azza wa xal që t'i thirrë një fëmijë në emrin e baballarëve të tyre, në qoftë se nuk u adini emrat e baballarëve të tyre, ata janë vëllezërit e juaj në Islam ose janë shërbëtorët e juaj. Por ndryshe nuk lejohet ti ta birsos apo ta bësh ndonjë çik apo ndonjë djalë birin tën e të mos e dej ai gjenezën apo zanafilën e jetës së tij. Obligative është që ti kallëzojmë se kush është baba dhe nëna biologjike ati personi dhe se gjendje tyre ka qenë në këtë gjendje me osharuar në mënyrë që ata të kuptojnë. Por dhe qëta që të jetë, ata apet sapet dikush ka mbejt dhe do t'i tregoj, ma mi e mi tregu vetë që është realiteti se sa të ndëgjojnë nga fjallë të rrugë dhe njerëzve që dhe mëshi. Pra është obligative që ju t'ju lejmëroni dhe t'ja tregoni realitetin. Dhe pyetja fundit për këtë emision, a është e vërtet se pejgamberi alayhiselam ka thënë pa ulur në xhami është e obligueshme mi fal 2 rekate namaz nafile? Nuk ka thënë këtë mënyrë është obligative, por ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sa herë që të hinë në xhami mos u ulni pa i fal 2 rekate. Dhe kjo është hadithi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk është obligative, është sunnet. Për sunnet të forta, pra ata dhe kjo sunnet e bën edhe thyrin e atij hadithi tjetër i cili thotë mos u falni në kohë të ndaluara. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam këtë hadith e ka thonë pas hadithit të cilët e ka thonë më herë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Hadithi i parë përmendet që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë mos u falni derisa është dielli të lindë ose para rë dielli ose në zenit ose mase qenis derisa para rë dielli ose mase bohet derisa të lind dielli. E ky hadith më i vonshëm dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam mos u ulni por derisa ju nuk të mos i falni dy recate për të hyrë atë mesxhid. Kë jep argument se zdo ku duhet të falin ato dhe nuk është obligativë po sunnë. Allahu ahli. Fas'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun.